Do të rrokasim tani tek familja Slamniku Reshitaj për të njohur me këtë familje artistësh, por përpara se ne të bisedojmë me ta, ata janë bërë shumë të famshëm për shkak se në kanalin e tyre të YouTube-it postojnë video duke kënduar të tre së bashku hite, këngë shumë të mirë njohura, sikurse mund të jenë disa prej tyre, për shembull Englishman in New York, The Stingut apo edhe Hit the Road Jack, me të këngë shumë njohura me dukën e vogël që është le të themi që është jam bitort në këtë familje, e cila në fakt është bekuar edhe me ardhjën e jetë një vajze, Hana, e cila me siguri shumë pak kohë, sa po të mund të... Dhe filloj të këndoj. Qore në këmë, dhe filloj të këndoj dhe i bashkojt kësaj tresheje. Po sa të bukur janë, edhe sigurisht i ka rëmbyrë vëmëndjen duke e vogël. Mirë mëngjes, të dashur, mirë se vini në Wake Up. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Wake Up. Mirë mëngjes. Nuk di sa të bukur jeni edhe në video tuaj apo edhe tani që jeni në Skype. Jeni vetëm ju të tre, në fakt Edon e dashur, nuk duket fare që ti aktualisht orët e tua të gjumit i ke të pakta, besoj edhe madhëmendja duke qenë se ke dhe vajzën e vogël. Jam imunizu, si duke, sepse më pështire nuk e tregon fare, duke është një yll. Ashtu me nuk e ndjej fare. Ah, sa mirë. Po, dëgjoj, pse duhet jetë vetëm Edona pa gjumë, edhe Besarti duket që është i angazhuar këto kohë me lënjen e turnit njëri tjetrit, si a bëni? Në fakt, Hanën e kemi shumë me kam të mbarë, sepse fëmija e dytë si duket po vike me regullat e veta. Po rritëm veta ta. Kështu që nuk zgjohet shumë bonë, edhe nuk zgjohet disa herë natën, vetëm tinë, e kam në gjijë. Dhe flen me njëherë, dhe me thonë nuk e kemi fazën ku zgjohemi shumë natën si që kemi pas me... Hana ka ardhur shumë e mbarë. Pa që e plotë. Duk i vogël. Duk. Mirë mëngjes. A më këtu duhemi me shiku, se ne po e shikoni. Po shikoni televizorin. E kuptua. Duk, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. O, zi, si e më shok? Si e. Mirë. Duk, a më themi që je një këngëtar i shkëlqyer, edhe je shumë i mirë, edhe je shumë i bukur, edhe i menaxhon shumë mirë edhe mamin dhe babin. Shumë familje. Oh! Dëgjo, cila është kënga që të pëlqen ty më shumë, Duk? Cila të pëlqen më shumë ty kënga? I'm an Englishman. Ta dëgjojmë pak këngën që të pëlqen ty më shumë tek sa këndon ti? Shihen në televizor. Sa bukur, Duk ti je një talent. I lindur. Talent janë edhe prindrit. Si a bëni kur gjironi këto video? A qëllojnë, bravo shok, a qëllojnë me një dy regjistrime apo duhen disa dubla për shumëllë dhe në fund zidin më të mirën? Po shemu, video në parë që e kemi postu, nuk e kemi planifiku me postu. Dhe të thët, Duka është 4 vjetë dhe mas 4 vite nga kemi vendos me publiku një video të ti, se kemi mbajt shumë privacin e ti, se prejeton në video të tjera që bebe ka qenë, ka dit me shprejt talentin e ti për muzik. Video të spontane, kryesisht, dhe e para natyrës që është gjiru me parën, e kemi bo vetëm sa për me pas dhe me dalë Duka pastaj me dujt, po pas me ndu shumë, me kompostu dhe e pas më ndrej që video janë në takor dhe e morë zemë. Ndërsa, videon e dytë, po më duket që e kemi bo edhe një dubël të dytë, sepse nga ka ra telefoni Duk, edhe e kemi bo mandej... Nuk ishte faj juaj, dhe me thënë. Po, Duk, a i shehti videot e tua, i shehti e sheh veten tek videot kur këndon? Po. A të pëlqen? Po. Të pëlqen, a? Kush të pëlqen më shumë? Nga ju të tre, kur këndon? Aha, prej njeve të treve. Nana. Nana. Normal. Po t'jo, edhi, na u kryo kjo pështype, përveç se Duka këndon shumë mirë dhe ka këtë tamam ylli në bal edhe të reqin e vëmëndjes. Po kam pështype do bëjt aktor shumë i mirë, se nuk do ngellet vetën të kënga. Edhe kjo dëshira për të rëmbyr vëmëndjen, për qënë qëndër vëmëndjes, edhe për të bërë personazhi. Talentin e aktrimit e ka marrë nga unë, ndërsa të muzikës nga e dorë. Ashtu Besarte? Unë e menoj që po bën hajgare, se po duhet mi u tregu humorin e këti, se nuk pedi atë dhe në vizinat të dy kemi aktor.
Jo, se di fare. Ja, bani mend që kemi komunikuar dhe para ca kohësh. Ju ishit në Skype në karantinë. Po. Folën për projektin. Po. Tani ne të dy kemi patë dona nevojë t'ia rikujtoj. Jo, jo. Njerëzit e dinë shumë mirë që përpara, le të themi, ngjitjes në skenë në Thonjza të Dukës, ju merreshit me faqen tuaj të YouTube-it ku posonit pa diskutim me situata humori edhe në periudhë karantine mbani njerëzit që ju ndiqnin me pozitivitet, me atmosferën lart, edhe me këtë moralin lart në një kohë të vështirë. Po me sa duket në kaq pak kohë gjërat ndryshokan shumë, edhe ndryshokan edhe për mirë. Nuk e di si ju duket tani ju kur bëni një analizë, le të themi, familjes suaj, situatës, edhe mënyrave se si kanë ardhur gjërat për mirë tek ju. Bisnat, ta gjetoj të dëgjoj. Siç e tha Dona edhe më herët, ky talent dhe këto performanca Dukës na kanë përcjellë që nga mujt e parë pas lindjes. Dhe ne kemi pas këtë ndjenjë të mbujës dhe këtë ndjenjë të këtë talenti, këtë përgushtimin ndaj muzikës, e kemi pas që 4 vite. Që tha Dona vetëm tash, ku konsultu edhe me disa kolekton, disa profesor, disa psikolog, kemi vendosë që ta ndojmë me tjerët këtë talent të Dukës, gjo e cila po t'imblëm në atë mënyrë, që ne u bënëm të famshëm nga Duka dhe ne kjo përna të qenë. Më shumë të famshëm prej Dukës, ose të famshëm në një tjetër formë, se edhe shpenzimi i kohës me familjen, dhe nuk është vetëm për t'i postuar këto video, po edhe për të kaluar kohë së bashku, sigurisht që e rrita forcon familjen marrëdhënien me një tjetrin. Dhe pjesa tjetër pasaj që është edhe pasoj dhe është e pashmangshme, është qeni DC akoma më i famshëm. Dhe fundi, çfarë na mungon ne, miq, besart e Dona, Duk, çfarë na mungon ne krahasimisht me videot apo njerëzit që janë bërë shumë të famshëm nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet YouTube-it në botë? Absolutisht asgjë. Po. Unë mendoj që ka arë një kohë ku njeriu bëhet i famshëm me gjënat me budallakia. Kjo në fakt jo vetëm te ne, po edhe në botë po ndodh dhe shpesh herë me kolegë tonë të cilët mundohemi me mbajt një nivel të punëve tona artistike, themi çka po ndodh me këtë vend, me këtë botë, a duhet i thashë të na me fillu edhe me degradu në një parkour me punën tonë për me fitu followersa dhe për me u bo famshëm me gjona idiotike, apo me mbajt nivelin ku e kemi këtu dhe njështë dhe mos një të rëtu edhe aqë. Kjo më së rëtë drejten po mbronë, kështu që me videot e tila, me si që ka ndodhë me Dukën, më vjen mirë që të poku me diçka të mirë, do të thotë po ka shumë interesim të njerëzve dhe ka pas një impact shumë pozitiv të familjet për dhe të fëmijë ku ka shumë prindër që ta kanë quë videot e fëmijëve të tyre për tonë që po kam qef me obosi Duka, po kam dëshirë me të ndu këtë kongë, me mësu këtë kongë, po kërkon dhe ta angazhimat madhë dhe prejë familjarve ty. Po pa diskutim. Po edhe me omarë me muzikën në diçka e mrekullueshme për mirëqenjen e një fëmije. Pa diskutim. Ndërsa është edhe arsyeja pse ne edhe kemi vendosur një hap edhe rrjetet sociale Dukës, përkundër, domethënë aty në printve të cilët nuk e kanë publikuar, vin deri te hapja e rrjeteve sociale. Për shkak të këtij impakti pozitiv që ka pas në familje edhe në fëmijë. Pse mos më pas një fëmijë një shembull të mirë dhe më pas qef me u bë si një moshatar i tij, se sa si një person që bën një shembull tjetër, një shembull tjetër të mirë për miqenin e fëmijëve, siç kanë tash fëmijët qasen në rrugë. Shikojnë çfarë bëjnë. Ju në thonë... Si e ka Instagramin, si e ka? Me përcjell në për rrjetet e ti sociale, në Instagram, në Facebook edhe në kanalin e ti në YouTube, për mi po... Si e ka, Edona, thuaj pak si e keni shkruar emrin, si mundemi ta gjejmë në Instagram apo edhe në Facebook? Duk Slamniku në Instagram. E gjeta. Po ashtu në Facebook e ka Duk Slamniku. Po shumë pak video keni në Instagram, po shpresoj atë ishin gjitha. Po, tash ta e kemi hap. E ka fitu një burs në shkollën e muzikës Amadeus për mësimet për piano edhe dje ka fillu e ka pas orën e parë. Hajde me suksese. Kam ishku mirë se si që po vrejhet, është ende 4 vjeqar dhe nuk ka shumë të rem. Ja, për e janë. Êshtë e qartë. Po, shpresoj që edhe për shkollë ka me qenë
i durushëm, po shpresoj që kam ja dalë me që është diçka që e dojmë jashtëzakonisht. Piano jashtë instrumenti i preferuar që ka? Urna? Po i preferuar. Piano jashtë instrumenti i preferuar? Jam bërë dhe kamerën tani. Duk! Duk! Kamerë, piano në ke qef? Ato të pita ke qef piano. Hala, po shirem e mirë. A ta bojmë një pjesë e kemi në një vepa? Ua, pa tjetër, me shumë kënajsi. A ma trebën në nëndesh diçka, a i luan, jo vetë në piano, apo jo, luan edhe instrumentat të tjerë, se ne e pamë në për video? Po, në fakt aty ka qenë edhe ma i vogël, në instrumentat tjerë improvizojnë, po pianos i bjajnë pak ma sërëzisht. Hajde, na e kemi një bepa si të vogël, hajde ku i bërë? Hajde, këtë, këtë. Kur që? Kur që, tek ma ta shumë? Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për ty, baba. Shumurime për ty, me rektorës, baba e kualitit. Besard, dhe urem pa tjetër. Edhe 100 vjetë. Edhe 100, Besard. Po kjo ishte një rastësi shumë e bukur, apo jo? Të paktën të dha mundësi të kesh një kujtim të bukur për ditëlindjen tënde. Ishte befasi edhe për mua, faleminderit. Nuk i tregum që dojmë ja bo. Po, Duka, përveç shumërime për ty, besoj që ka një këngë të Besartit që e ka qef edhe mundet t'ja këndoj. Për ta përshëndetur e për ta uruar. Jo, ajo është që kemi mësu në piano, është veç ushtrim. Hajde për shembull Dance Monkey? Yes. A të ka qef Besarti? Okej, okay, hajde. Ose. Sa kështu funksionon? Ja themi njëri tjetrin në vesh këngët. Është bërë dal nga dal kombinat. Tamam. Kombinat artistik instrumentesh. Mjaft, okay? Unë mendoj që piano përveç se është një formim i jashtëzakonshëm, po edhe kur të filloj të mua të puthem edhe ne. Kur filloj të luaj në kitar do jetë totalisht tjetër dimension. Se kitara gjithmonë të ndihmon edhe për të kënduar së bashku, do ju bashkohet edhe juve në për video. E kam një përshtypje që kur bëhet ndoshta pak më i madh ka me vit me zotrua dhe kitare. Shpresoj, do ta dhe instrumenti. Kemi shumë kolegë që kështu të vegjel kanë fillu me një instrument dhe tash jo muzikant multi-instrumentist. Do që është besojnë edhe duka tjetë. Durko, përveç jeni shumë të angazhuar në këtë periudhë sidomos, ku duke marrë me vajzën e vogël me Hanën, po edhe duke është shfrytzuar mundësinë për të bërë video, do një projekt, ndoshta edhe veç njëri tjetrit. Cilat janë? Unë jam në pushim të lingjes, sa i përket teatrit, jam e punësume në teatrin kombëtar, si aktore rezidente e ansamblit, ndërsa së shpeti jam të e përgadit një këngë të re, që do ta debutoj edhe me spot. Kjo është projekti ma i afërt i imi, deri sot përfundoj pushimin dhe fiqasemi edhe punëve tona tjera. Ndërsa Besarti, po. Është një angazhum, është me një serial. Po, jam tash deri në fund të kësaj sezone, jemi me një serial satirik në televizionin Klan në Kosova. Dhe kemi plane të vazhdojmë pjesën e tretë të trilogjisë filmit Zonjusha Diamanti dhe tash, por kësaj vere kemi pas plane që këtë verë me gjiru, por për shkaqe teknike do të shtyhet për pranverë të vitit tash. Dhe unë do t'jem në këtë fazë tash për krahët si e Donës që ta përfundoj këngën dhe ta plasoj. Dhe besoj që do t'vim edhe në Shqipëri. Oh, Samir. Bashkë me Anën e Vogël,
por në Shqipëri se sigurisht. Po të marr gjithë. Të gjithë. Do i marrim me disa komshinje, familje të gjithë. Super. E di çfarë po mendoja, sa ironike do të ishte nëse Hana kur tritet, si ka të ketë shëndetin, pa diskutim, po mos të doj fare të merret me art, as me muzikë. Ironike, po. Edhe ne do ta bëjmë futbollere, kjo me futbollere që të bëhemi multimilionerë dhe ta ekim bukurallëkun. Ne ky është plan. Ne kontrollojmë me çfarë do zgjedhje që do të bëjmë. Do ishte keq Hana t'ju administronte Juve si biznes. Edhe do ishte shumë. Edon Besart Duka, faleminderit që ishit këtë mëngjes me ne. Jeni absolutisht një familje e bukur në të gjitha kuptimet e fjalës. Duka je një mrekulli. Një personazh. Një artist i lindur. Duka puthe babin në të dyja faqet, meqense ka ditëlindjen sot, bën ndonjë te mami. Faleminderit shumë. Edhe ju falë ndihmën e Dukën në rrjetet e tij sociale për videot e ardhshme. Po. Duk Slamica në Instagram, Duk edhe Slamica. Duk në Facebook. Duk Slamica. E lëshoj një zë. E dona, moj lërja qëni të shkoj të pak babi që vetëm të tri. Ka dhe ditë lindje sot, o Besart. Nuk i kemi punët në familje. Po të gjoj, faj. Nuk i kemi punët në familje. Nuk i kemi mirë? E jo, punët. Jo, ta shumë duar, e kam, e kemi një ditë, e dona një ditë tonë. Okay. Sot që loj dita e donës. Okay. Mirë, ja kalofshim mirë edhe dëgjojmë dhe shihemi. Shumë faleminderit. Gjithë të mirat. Gjithë të mirat. Ciao. Dhe sigurisht në familje ku ka fëmijë të vegjël, pa diskutim që edhe zhurmat janë të mëse të kuptueshme. Po, më mirë fëmijë se trapani. Po, me thënë drejtën. Po, meqense jemi tek zhurmat, po nuk janë zhurmues ata. Di që na presin nga studia kryesore të Vlonë Radios. Përshëndetje. Isha shumë kurioze të dija çfarë do thoje. Jemi apo nuk jemi në zhurmues? Nuk kemi diçet. Jo, jemi shumë mirë. Absolutisht mirë. Është me zhurmat e tjera. Por ndihemi edhe ne fëmijë, edhe ndonjëherë bëjmë pak zhurmë. Por lezën përqendrohemi pak te tema. Sot do të flasim për standardet të bukurisë, si kanë ndryshuar ato me kalimin e viteve, e për më tepër për trendet më të fundit për vitin 2021, qoftë për veshjet, qoftë për flokët, qoftë për make-upin, do të ndalemi të gjitha për gjëra goca sot, por edhe për gjëra çunash, apo jo Endri? Patjetër, si çdo ditë në fakt do kemi të ftuar, do jenë me ne Ermelau Hairstylist, Serena Hoxha, kirurge plastike, Fatma Haxhi Alius, gazetare dhe Super Mars. Ja. Yeah. Okej, okay, shumë mirë. Ja kalofshi bukur. Emision të mbarë. Shihemi nesër. Jo, ciao. Ciao edhe ne. Miq, kemi mbritur në fund, ju lëm takimin nesër që është e mërkur, pa që një të martë bukur dhe ju duam shumë. Ju duam shumë, ju pafshim.